Rikthehem përsëri në studio pasi që edhe ndoqëm informacionet më të freskta nga vendi, rajoni Bota, Arti, Sporti dhe Kultura, vetëm në televizionin Shenja, në fleshin e orës 10 minuta pa 5. Ndërkohë që si që dhe ju palembrova, nuk jam vetëm në studio, jam me dy të ftuarit e mi, ndërkohë janë student të Universitetit Shtetëror Shën Kirili dhe Metodi, është Shefie Musliu dhe Ilir Baftiari. Me to do të diskutojmë rreth diskriminimi që ju bëhet nxënësve shqiptar në këtë universitet, si e vlerësojnë studentët, hapjen e edhe një universiteti të ri, sa lexojnë të rinjët, bota e teknologjisë dhe gjithçka tjetër. Ju lutem që të vazhdoni të na ndiqni dhe të informoheni më tepër dhe më gjerësisht rreth asaj se çka ne do flasim sot. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirëmëngjese, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi e imi atë jem pjesë juaj e këtij emisionit tuaj. Faleminderit, mirë se gjetë. Fillimisht na tregoni se çka ju shtyu, çka ju nxiti që të studioni drejtësinë. Pas që jeni edhe student të Universitetit Shtetëror Shën Kirili dhe Metodi, drejtimi juridik, drejtësia që nuk kupton kjo. Ky drejtim është dëshira ime që prej kur isha e vogël që studioja juridikon dhe me kalimin e kohës prap dëshira ishte e njëjtë që unë kur të rritesha të bëhesha një juriste e cila do ta kisha gjykatën si vend të punës. Pastaj regjistrova në fakultetin juridik me shpresën dhe ëndrën të cilën e kisha që të jem një juriste me cilën do të jem e vlefshme tek shoqëria cilën jetoj. Po ashtu e njëjta pyetje vlen edhe për ju Ilir. Po. Besoj që ekzistojnë shumë arsye. Prej në shkollë të mesme kam vendosur që drejtësia do të jetë profesioni im në të ardhmen. Mirë, po konkretisht pse në të vetmin fakultet, do me thënë në fakultetin juridik Justiniani parë, pse në fakultet ku shumica është maqedonase, unë mendoj se në këtë fakultet ka më shumë përfitime se sa mangësi. Për shembull, nëse studion në një fakultet ku gjuha është tjetër, përveç është gjuha tjetër se sa gjuha am, ne lirish mund të themi se ne përsosim një gjuhë të re, nëse e dim paraprakisht, nëse nuk e dim e mësojmë dhe e përsosim. Pastaj, nëse marrim parasysh konkretisht juridikum, ne i kemi këto fakte që ligjet janë në gjuhën maqedonase. Nesër, nëse dëshirim të bëjmë ndo një avokat apo gjykatës, ato duhet të flasën në gjuhën maqedonase, dhe se kështu kjo do të na bën që ne edhe ta përsosim gjuhën, edhe të mësojmë termet juridike që nuk mund le të përkthehen në gjuhë tjera, i mësojmë në gjuhën maqedonase sepse po, ashtu se ashtu jetëm në shtetin e Republikës së Maqedonisë dhe kështu ne mund të arrim sukses në jetën e mëtejme. Pikërisht jeni student të një universiteti ku dominojnë maqedonasit. Ndjeheni të diskriminuar në ndonjë rast të caktuar ju? Nuk besoj. Nëse shikojmë atë fotografinë e përgjithshme, nuk besoj, vetëm se ndoshta në aspektin individual mund të ketë ndonjë profesor i caktuar apo student i caktuar që ka një ideologji paraprakisht të shtrembëruar, mund të them lirisht. Dhe sigurisht edhe ju mund të konstatoni se ata profesorë të cilët flasin në këtë mënyrë dhe kanë ideologji që disa etni duhet të ndajnë veçmës, një etni është nacionalja në këtë rast, ato janë për të njëjtat profesor apo profesoresh që shkruajnë shkrime të tipit arsyeja e vetme pse studentët dhe të rinj dalin nga shteti i Maqedonisë është se ato ndjejnë mungesë në përmbushjen e tyre në sferën e dashurisë. Dhe nga kjo në lirish më të konstatuar se me të shfar profesor apo profesoresh kemi të bëjmë. Në aspektin e përgjithshëm si që tash nuk ka diskriminim, atje shikohet dituria. Fakulteti është vend bastioni dituris, atje meret nota, nëse flasim për notat, meret parasysh pregadit e juaj, sa e një të pregaditur, dhe notimi në bazë të asaj diturie, do me thënë notimi në bazë meritore. Ndërkohë ju Shefie, jeni hasur në ndonjë diskriminim në këtë universitet për sa gjatë jeni studente? Nuk mund të them që nuk kemi pas diskriminim, duke pasur faktin që 12 vite duke përfshirë shkollën fillore dhe atë mesme kemi studuar në gjuhën shqipe dhe prej një moment kyçesh në një fakultet ku ne jemi pakic aty dhe duke pas parasysh ditën e parë cilën kemi pas ligjërata, atëherë mund të avrim se ato na shihnin ndryshe, më ndryshe se sa ata. Mirë po, kjo nuk do të thotë se
neve me ato diskriminime indirekte mund t'i quaj, nuk do të thotë se ne jemi të dobët dhe ne do dërzohemi po qofë se kemi diskriminim nga ana e tyre, për kundrazi, kjo na bën më të fort që të vazhdojmë të përballemi me pengesat të cilat do t'i hasim gjatë këtyre studimeve. Unë ju dëshiroj shumë suksese. Ndërkohë ju pse zgjodhët Kirilin për të ndërtuar veten dhe jo në ndonjë universitet tjetër si Universiteti Shtetëror i Tetovës, Ballkan ose diçka tjetër të ngjashme? Çdo student ka dëshirë që të marrë nxirret si fryt nga ajo më e mira. Duke pasur parasysh edhe ranglistat të cilat janë bërë rreth universiteteve, me vetë faktin që Universiteti Shën Qirili dhe Metodi ka vetë më tradit më shumë të madhe se sa këto universitetet shqiptare që janë. Mirë po, funksionojnë më tepër se sa edhe shumë diçka. Natyrisht, por nuk do të thoja që në universitetet shqiptare nuk ka studentë të cilët janë me të vërtetë të nivelit të lartë, të cilët posedojnë njohuri shumë të mëdhaja se ka në universitetin Shën Qirili dhe Metodi. Unë besoj që si shta dhe kolegja, rangimi i vetë universitetit paraqet një përparësi shumë të madhe. Dhe siç përmendë edhe më parë, sidomos për një juristi, duhet ta njeh gjuhën maqedonase, sepse ai jeton në Republikën e Maqedonisë. Gjuha zyrtare është maqedonishte dhe nëse shkojmë në gjyqësi, nëse shkojmë në avokaturë, nëse shkojmë në notariat, ne do të vërejmë se gjuha maqedonase është e vetme e cila flitet. Dhe nesër nëse juristi diplomuar nga universitetet tjera haset në mangësi gjatë të shprehurit të tij, atër mund të shfaqen edhe problemet të tjera. Dhe po ashtu nëse është avokat në këtë rast, ta humbë edhe rastin para gjykatësit. Prandaj unë besoj sidomos për një jurist serios, duhet të studion në fakultetin juridik, ta një edhe gjuhon, ta një edhe termet juridike dhe kështu të arrin ndonjë sukses nëse dëshiron të arrin normal. Arsye tjetër kisha thënë se atje ka edhe kulturë të ndryshme, hasim në kulturë të ndryshme, do me thanë me studentët dhe profesorë maqedonasit, i njojë në mënyrë më të parafërt kulturën e tyre, ato një me kulturën tonë, dhe kështu mund të arrim edhe në një bashkëpunim në të ardhme pse jo. Sot studion në këtë fakultet, nesër nga bashkëpunimi jo në ndër studentor mund të arrim edhe rezultatet tjera, apo bashkëpunime në sferën tonë, të cilat të zgjedhim, pa marësish a është në gjykatës, a është dhe me thënë në gjyqin nëmër një, apo nëmër di, apo në gjyqin si paror, që nuk po atë fjala jo është për ma, për ato më shumë përvojë që kanë, apo në ndënja avokatur, apo në të rjetë, e këshumë rrath. Pikërisht, atëherë, si e vlerëson ju hapjen e një universiteti të ri në Shkupë, e cila tashmë është tema aktuale në botën mediatike, dhe qarkullon zakonisht tashmë në kohë së fundit? Është një trend? Po, është një trend. Arsye kryesore pse themelohet kjo universitet dihet, dhe posaçërisht nëse kemi parasysh faktin se vendosit të themelohet disa muaj para zgjedhjeve parlamentare, dhe nëse shikojmë këtë rast nga sytë e një politikani, kjo paraqet pikë të mëdha politike dhe hap një i madh për para. Mirë po, nëse shikojmë në aspektin e ekspertëve të ndryshëm, analistëve të ndryshëm, hasim pro dhe kunder, të cilat janë pro dhe kunder themelimit të këti universiteti, mirë po unës të student kisha thënë që ka edhe përpasi, ka edhe mbangësi. Përpasi e gjendën atë se ne jetojmë në një shtetë ku liria, do me thënë tregu i lirë, parashihet dhe garantohet me kushtetutën e maqenisë. Nëse themelot universiteti i ri, atër dhe të ketë konkurencë, sidomos me këto fakultete shqiptare e posa qërishë edhe u shëtëje, për të cilën fatkesish duhet të apranoj se gjendën në një gjumë të thellë. Si në aspektin e kuadrit profesional dhe ashtu në aspektin struktural të ushëtës. Aspekti negativ janë ato se kriot një deficit, do me thanë shtohet numri fakulteteve, universiteteve, shtohet numri diplomave, mirë po dija zvoglohet në një rast, dhe unë besoj, mund të jem edhe gabim normal, unë besoj që arsia, një ndër arsia pëse politikanët e kanë zgjedhur që të themelojnë këtë universitet, është se e kanë parë që fakultetet që janë disperzuara, do me thënë të shëtës, prej të tove në qytetet tjera, para qesin problem dhe do me thënë hasin në kuadrë shumë të pak të njohur me landën e tyre dhe me studentët cilët
dije të bollshme. Për këtë rast, më mendoj se kjo është një prej arsyeve që themelohet kjo universitet. Pikërisht. Ju, shefia, si mendoni rreth universitetit të ri? Mendoj që kërkesa për të hapur një universitet të ri në Shkup, kjo do të thonë që ka të interesuar të cilët dëshirojnë të studiojnë. Mirë po, nuk është të arsyeshme që të hapen shumë universitete, mirë po mos të ketë kuadro, kualitet dhe dituri në to. Për shembull, pse mos ta marrim Shën Cirili dhe Metodi, ku është një universitet i vetëm shtetëror Maqedon, mirë po ka traditë dhe dalin shumë intelektual prej aty, e kure marim në anën tjetër palën shqiptare, atëherë kemi Universitetin e Evropës Juglindore, tashmë kemi edhe Universitetin Shtetëror të Tetovës, tashmë edhe Universitetin e Rinën Tereza. Nuk është të arsyeshme që të kemi shumë universitete, mirë po mos të kemi dituri. Kështu që në qofë se puna është që të hapet Universitet Shqip, mirë po, jo si ky i pari që kemi Universitetin Shtetëror, i cili nuk e vëfaj tek studentët, mirë po tek kjo rektorati apo e gjithë udhëtësia e cila përbohet prej këti universitetit. Dhe qoftë, mendoni që ka kuadro profesional arsimor në vend dhe në qëfar kahje po shkon arsimi në përgjithësi në Maqedoni? Këtu mund të them se edhe ka edhe nuk ka. Përderisa shofim se në qëfar gjendje janë arsimtarët duke fillu prej në shkollën fillore, pasta edhe në shkollat e mesme, njëjtë edhe në fakultete, ku shumicën e politikanëve i kemi edhe profesor, nuk duhet i përzijem politikën me arsimin ku këto e bojnë si përditshmëri. Është koha që me të vërtet formohen kuadro me cilët do t'jenë vyshëm për gjeneratat e reja, sepse këto gjeneratat e cilët kemi kaluar dheri tash, kanë qenë dheri diku, mirë po gjeneratat e reja nuk mund të them që janë edhe aqë kualitative. Është koha që të kemi një kuadër cilësor, arsimor? Po. Besoj që po. Gjithashtu në kisha shtuar se kuadri profesional gjithë të ere e rritet, numri tyre e rritet, mirë po parashtrojt pyetja kualiteti tyre. Në qëva gjendje është? Në me thanë, si që përmenda, kuantiteti tyre e rritet, mirë po kualiteti tyre në këtë sferë parashtrojt pyetja. Ku e shikni vetën pas 5 viteve, ju si student, që tashmo edhe studioni drejtësi në Shën Kirili dhe Metodi? Është një pyetje pak e vështirë, ende nuk i kam planifikuar, mirë po besoj që do të vazhdoj me studimet master, jam në dilema të i vazhdoj në këtë vend apo jashtë, mirë po do të shumë si do të jetë situata. Pasit i krye studimet master, do të shumë normal si qdo i riu, pasit që i kryen me njerë kërkon pun, dhe do të shumë suksesin në atë punë. Se qarë punë edhe të jetë, në varët edhe nga kushtet ekonomike të shtetë, në varët edhe nga faktor tjerë, dhe normal si pas mundësis. Unë mendoj që shteti Maqedonisë do të ofronë më shumë kushte për të rritë, si do mas për juristat të rritë, që janë kuadrë, mendoj, te për intelektual, para që një rigorozitet te për intelektual, dhe juristat janë në aqë mënirë të përgatitur, sa që shteti besë që vetë do të ndimon para të në ndë një mënirë të gjenë edhe punë. Shpesëm që do gjindet. Po ju? Njëherit, pasi që unë jam edhe në fillim studimeve, mendoj t'i krye këto, pas taj masterin. Mirë po, me kalimin e kohës, do e shohim se si ku do gjindemi, shpresoj që do të punsojme në këtë drejtim të cilën jemi duke u profesionalizuar, jo të mbarëm juridikon e të punojmë në fushën e ekonomisë. Mendoj se çdo student i cili profesionalizohet në drejtim të punoj punën e vetë, jo mbaron fakultetin e bujqësisë e të punësohet në gjykatë, këto nuk e shohët arsyshme, mirë po do e shohëm në vitet në vijem. Ka shumë rastet e tila për cilat në dhe po flasim të shmë, ku një x student ka është profesionalizuar në një x lëndë dhe tashmë punon diçka krejtësisht ndryshe. Si do qoftë, ne t'i këthemi pak më tej për asaj që ka lexojmë. Do të thotë, çka keni lexuar për herë të fundit?
dhe sa ju pëlqen të lexoni. Përveç materialeve shkollore, të cilat tashmë secili prej nesh i bën ato. Ashtu, besoj që para se të ja përgjigje për këtë pyetje, besoj që çdo student duhet të lexon, pavarësisht se a lexon materialin obligativ që ka për fakultet apo edhe alternativa tjera. Libri i fundit, mendoj që është si të lexoni libër. Do me thamë titulli i librit është si të lexoni libër, i shkruar nga autori Mortimer. Është libër interesant në të cilën shpjegohet se në çfarë mënyrë duhet të lexohet, që ai leximi të jetë sa më efektiv dhe kisha rekomanduar të gjithë studentët që hasin në problemet e leximit, ta lexojnë këtë libër, ta kuptojnë në mënyrë sa më efektive esencën e të lexuarit të një libri. Esencën e të lexuarit, normal, dhe që ta kuptojnë se mënyra e të leximit ndikon shumë në aspektin e asaj se sa do të mbajnë mend nga i material. Jo, shefie, që ka kini leduar për herë të fundit? Librin e fundit që rënë e kam leduar është nga autori Rudolf Giuliani, libër i cili është në gjuhën Macedone, i përkëtër në gjuhën Shqipe nuk është, quhet Liderstvo, apo në Shqipe Udhëhetësia. Këtu i përfshin gjitha pikat të cilat duhet i përmban një intelektual, cilat po ashtu kemi edhe pikat e studiuarit, se si të sillemi me palën në cilën ndjehemi të diskriminuar, është shumë libër interesant dhe përfshihen shumë pika në të. Mendoni që lexojnë bashkëmoshatarët tanë mjaftuar shumë libra, ose? Keni asur në ndonjë këndvështrim që nuk lexojnë dhe nuk pëlqejnë të lexojnë libra? Ashtu, unë ndoshta kam fotografi negative për këtë çështje. Unë mendoj se gjendemi në një periudhë kohore ku numri i librave shtohet, mirë po numri i lexuesve të atyre librave zvoglohet. Fakulteti, sidomos kur jemi tek teme fakultetit, mendoj që kuptohet atë seriozisht dhe vetëm ato materiale që i kemi obligative për të studiuar, vetëm ato i lexojmë. Dhe sa kohën tjetër e kalojmë në gjëra tjera, në çështje tjera, përveç leximit të lirshëm. Unë mendoj që studenti, sidomos të ri, duhet të lexojnë, duhet të vetë të lexojnë, të hapin horizontet e tyre të imagjinatës dhe se me leximin e tyre normal edhe zbukurohet edhe bëhet më e pasur vokabulari i tyre dhe ashtu do të arrin ato që nesër nëse të shiron të bëjnë ndonjë lider apo folës të mirë, të bëjnë folës dhe orator të mirë. Pse jo? Unë nuk mund të jap përgjigje se sa lexojnë rinia e sotit, për shkak se për të dhënë këtë përgjigje duhet bën statistika, se nuk mund të them në qoftë se biblioteka është e mbushur plot me student, nuk do të thoj atë që ato lexojnë. Ka student cilët mësojnë në shtëpi, mirë po ka edhe student që rrinë në bibliotekë, mirë po nuk lexojnë, ki loj prej tyre dhe për të dhënë këtë përgjigje, mendoj se duhet bërë statistika dhe për të ardhën përgjigjet definitare. Pikërisht, teknologjia, do me thonë, përdorimi teknologjis i të pruar, që ka mendoni? A është e rezikshme për rinin, për gjithsinë në Maqedoni ose në Mbarë Botës? Po, gjdoj mirë ka dhe në të keqet, që thotë fjala e popullit, mirë po, e të pruar deri në një nivel, se po të mësishin mjetet informimit, atëherë do të ishte pak më ndryshe, nuk do të ishim në këtë gjendje cilën jemi tash, mirë po nuk do të thoja që mos të shfrytëzojmë, çdo gjë duhet të ketë një kufi, duhet të kemi kohën kur të mësojmë, kur të përdorim ato, për çdo gjë të koordinohemi mirë. Pikërisht. Por ju vetë? Unë besoj se teknologjia çdo sen që të prohet në jetë, para qëtë problem, dhe po ashtu edhe përdorimi të për të teknologjisë. Unë e hasin në problemi, si do mas kur i vizitoj leximore të ndryshme në për qytetin e Shkupit, dhe kur i shoh studenta që studionë, dhe për paus, du me thamë me njëherë, hinë ato të smartfonat e tyre, me njëherë e shikojnë se qka kanë të re, ato në vend që të shfrytëzojnë atë ko për paus, për të pushuar, për të pushuar edhe sytë, pëse jo, dhe mendoj që nëse të projë teknologjia, para qëtë problem. Studentët duhet, sidomos studentët që pretendojnë të arrindu një sukses në jetë, dhe studentët të cilat janë më serios, duhet të bëjnë një limit, duhet të bëjnë, apo të shkruaj një vitë kuqe, dhe të regullojnë qështjën e tyre
apo kohën e tyre se si e kalojnë apo teknologji, se si e kalojnë në smartphone, se pas smartphone-at janë tash hit apo moda, laptopa dhe kompjuterat kanë kalu. Unë besoj që duhet ta kontrollojmë veten më shumë. Kontrollimi i vetes bën luan një rol kyç në këtë rast dhe besoj se ato duhet që të arrin sukses. Duhet ta zvoglin numrin e tyre, numrin e orave, se tash nuk kemi të bëjmë minuta, mirë për numrin e orave që rrinë ato smartphone-a. Dhe të mos lejojnë, ndoshta mund edhe një mesazh të dërgoj për së fundi, mos të lejojnë smartphone-at të jenë më smart sa neve. Ashtu. Dhe nu, ekrani i tyre të rritet çdo vit me modelet e reja dhe dije e tyre të zvoglohet. Këtë nuk do ta lejoj një student serios. Gjithçka mbaret nga kontrollimi vetvetes, se në çfarë pika dhe sa duhet që të bëj diçka. Sidoqoftë, arsimi është një fushë e gjerë mbi cilën ne do të diskutonim edhe shumë gjatë, ndërkohë që jemi në minutat e fundit. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit tonë, shpresoj që të shihemi edhe herave të tjera kur ju do të keni ndonjë sukses të juaj personalisht. Ju falenderoj për thirrjen dhe shpresoj që do shihemi në radhat e tjera. Ju falenderoj. Ndërkohë ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi përsëri në studio.